Përshëndetje nga unë Klea Kica dhe mirë se erdhët në Vibe. Sot kemi një bisedë ndryshe me një figurë të Kishës Katolike Shqiptare. Ai është Mark Pashka. Mark, përshëndetje dhe faleminderit që erdhe. Përshëndetje, shumë kënaqësi që jam mesin tuaj. Faleminderit që u pranove. Kënaqësi. Kush është Mark Pashka përtej rolit të tij si meshtar? Tashti, për ne personalisht, për një meshtar katolik, është shumë e vështirë ta ndash Markun nga Dom Marku. Do të thotë, gjithë meshtarët katolik kanë këtë parashtesën Dom, do të thotë që tregon identifikimin me atë që bëjnë. Ne nuk jemi profesionist, do më thënë, nuk jemi ndoshta si puna një avokatit, si puna një profesioni tjetër që ditën që shkon në shtëpi apo kur mbyll zyrën, vazhdon jetën e tij private. Një meshtar katolik në radhë parë është njeri, duhet të jetë njeri. Jemi të thirrur pikërisht për të jetuar atë formën e drejtë të duhun të humanizmit. Në radhë parë për të paraqit nëpërmjet qenies tonë realitetin e një njeriu të plot, do të thotë, Zoti nëse na ka thirrë për me qenë meshtar, nuk do të thotë se nuk do të jemi njerëz. Prandaj Dom Mark Pashkja në mënyrë të veçantë është një njeri, është një qytetar i Republikës së Shqipërisë, edhe është një person i cili ka zgjedhur që në jetën e vet të jetojë meshtarin sipas modelit që themi ne, sipas modelit të Krishtit. Do të thotë, për ne personi i Krishtit është ajo e vërteta absolute nga e cila marrim forcën edhe frymëzimin për të jetuar 24 orë në 24, 7 ditë të javës, 365 ditë të vitit, pa urar thirrjen e meshtarisë, pra dedikimin e plot ndaj Zotit. Cilat janë sfidat e një meshtari që jo të gjithë njerëzit i shohin? Sfidat e një meshtarit janë, kam përshtypjen, në përgjithësi sfidat që çdo njeri në mënyrë të përgjithshme kalon në jetën e tij personale. Pa diskutim, pastaj duke u futur edhe në pjesën e dedikimit të tij si meshtar, ka ato sfidat e veta që janë paksa më specifike. Po në radhë parë, sfidat e një meshtari janë sfidat e njeriu të thjeshtë, një njeriu normal, do të thotë shëndeti që është primare, do të thotë edhe neve smuremi, edhe neve kemi dëshirë të jemi mirë, jemi falendërues ndaj Zotit për dhuratën e shëndetit. Sfida e dytë personale janë relacionet e ndryshme që kemi, do të thotë miqësitë, shoqëritë, raportet e ndryshme me familjen, me familjarët, me njerëzit, në mënyrë të veçantë me njerëzit e bashkësisë, të cilët na besohen. Çdo meshtar ka një pikë orientimi të atë bashkësinë të cilën shërben, që ne e quajmë ndryshe edhe famullia, do të thotë njerëzit të cilët me to jemi të thirrur për të çuar përpara jetën e krishterë, jetën e bashkësisë nëpërmjet lutjeve, liturgjive dhe meshve. Kjo sigurisht relacioni me to, sfida është një sfidë në vetvete, sepse do duhet që jo thjesht të transmetojmë në një farë mënyre të një diçka njerëzore, por të transmetojmë diçka që përban atë edhe arsyen, kauzën për cilën jemi, do të thotë transmetimin e të gjitha atyre vlerave të krishtena të cilat e zbukurojnë dhe hijeshojnë jetën njerëzore. Pa diskutim, pastaj sfidat janë edhe nga më të ndryshme, do të thotë sfida sipas kohës, sipas moshës, sipas situatave të ndryshme që njeriu kalon. Thot Kierkegaard, një filozof shumë i madh, që njeriu shpeshherë është edhe fryt i kontekstit në të cilën jeton. Sigurisht, një meshtar në Shqipëri ka sfidat e veta ndryshe për një meshtar që është në Itali, një meshtari, një prifti që është në Amerikë. Prandaj shpeshherë edhe ato sfidat kryesore krijohen apo lindin edhe në sajë të kontekstit në të cilin jetojmë. Sot shumë të rinj largohen nga institucionet fetare. Nuk është e vërtet, do të thënë. Ose rrinë larg, nuk besojnë. Si e shpjegoni ju këtë? Do të thotë, ka të rinj që rrinë larg, pa diskutim, larg institucioneve fetare, por nuk është e vërtet që është shumë të ri rrinë larg, në sensin që jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën, po them, po e referohemi realitetit të europian apo të Amerikës që njoh, shumica e njerëzve, shumica e të rinjve në këtë rast, brenda qenies tyre kanë atë dëshirën për t'u identifikuar, dhe kjo është një fenomen edhe që sipas statistikave të fundit që është në rritje, kanë dëshirën të identifikohen me një institucion fetar ose më saktë kanë dëshirën që të ushqejnë atë raportin me të përtejmen, raportin me Zotin, raportin me transcendentalen, duke gjetë modalitetet e ndryshme. Pa diskutim, modalitetet janë nga më të ndryshmet, format janë nga më të larmishmet, por si parim ekziston fakti që të gjithë të rit edhe të gjithë njerëzit brenda vetes tyre kanë atë dëshirën apo gjurmën e madhe të Zotit, një shenjë për t'u lidhur. Pastaj çfarë emrit ne i japim është diçka tjetër, por në secilin person, në secilin njeri, në faktin e të kanunit të tij, qenie njerëzore, Ekziston dëshira dhe tendenca për t'u lidhur me Zotin. Pastaj, janë situatat e ndryshme në të cilën jeton vendet, mënyrën se si komunitetet fetare bëjnë punën, nëse ju japin këtë mundësi ose nuk ju japin. E, pa diskutim ka një numër të madh që ndoshta e, nuk dëshirojnë të identifikohen me institucionet e kultit, kjo e, pa tjetër, por kjo nuk do të thotë se janë larg Zotit. Tu ka një diferencë shumë të madhe, sepse ato e kërkojnë. Edhe çdo qenie njerëzore jam i bindur pafundësisht që e kërkon raportin, e kërkon që të ketë një farë relacionit me Zotin. Dhe në këtë aspekt tu është pastaj lind edhe detyra e atyne që në një farë mënyre të, si puna jeme, po them në këtë rast meshtarëve të kishës katolike apo të personave të tjerë që kanë një dedikim jetësor, sepse duhet të sqarojmë diçka që raporti me Zotin, raporti me fenë, më shumë se sa një profesion është një mision. Dhe të gjithë ato që kanë misionin e, për të çuar njerëzit tek e vërteta, varet pastaj në mënyrën se si i qasemi. Sigurisht nëse ne e, qasemi me mënyra ekstremiste, me mënyra radikale, me mënyra e, të duhuna, sigurisht që e, edhe vetë personalisht ndoshta e, jep një figurë të keqe për krishtenimin, jep një figurë të keqe për atë çka besoj. Dhe sigurisht kjo i lën njerëzit në një, një farë mënyre të figurativisht të porta dhe nuk i lën me hy. Por sigurisht që dëshira dhe tendenca jo vetëm e të rive, po çdo njeriu për të lidhur me Zotin është esenciale, është biologjike, është është brenda qenies njerëzore, sepse të gjithë ne besojmë në fund fundit. Ne jemi këtu sepse kemi besuar se do të takohemi. Mm -hmm. E, të gjithë ne edhe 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 rasti ateista për shembull, ateistat thellë thellë besojnë. Besojnë që nuk besojnë, por brenda tyre e ushqejnë sensin e besimit. Besojnë që nuk ka Zot në rastin e ateistave apo në rastin e personave të tjerë. Prandaj ka një raport kjo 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 përgjigje, do të thënë ka një ka një një trekant që duhet lidh. Ka trekantin e besimit që ekziston tek secili njeri, ka subjektin ne çfarë ofrojmë për të besu, në këtë rast komunitetet fetare, personat e tjerë dhe e, pjesa tjetër që është pjesa e kontekstit, pjesa e kontekstit në të cilin jetojmë, nëse ne dim për të ofruar një përgjigje e, me ato pyetjet, me ato kërkesat, me ato ekzigjencat që në një kontekst caktuar, në rastin tonë si Shqipëria, dëshirojnë që të marrin të rit apo mhm. njerëzit e tjerë. A ka më shumë nevojë shoqëria sot për besim apo për udhëzim moral? Po, unë besoj se besimi dhe udhëzimi moral janë dy kategori që lidhen thelbësisht njëra me tjetrën, nuk mund të shikojmë të ndamë. E, sigurisht është një në një farë mënyrë një kartolinë e keqe kur krejt besimi e reduktohet vetëm në udhëzime morale. Nuk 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 duhet lejohet, nuk duhet bëhet, nuk ban, nuk ban, nuk ban. Kjo është një diçka e jo e drejtë. Ashtu siç është ekstremi tjetër, kur besimi shikohet vetëm si si çështje e sentimentale, personale, e cila nuk e do të thotë nuk e lën njeriun për me marrë asnjë vendim të caktuar se nuk e influencon njeriun. Ky është ekstremi tjetër. Për shembull, fatkeqësisht, ë jo jo rrallë kemi raste kur e, thojmë besoj, por jemi besimtar, por janë super të korruptuar. Jemi besimtar, por shpeshherë nuk e kanë problem se vjedhin. Ne jemi besimtar, por nuk e kanë problem se vrasin. Mm -hmm. Këto janë gjithë ato, ky është ekstremi tjetër kur do të thotë besimi nuk të influencon në vendimmarrjet tuaja morale dhe në këtë aspekt sigurisht kemi nevojë për një përpunim të duhur në të drejtë dhe një raport shëndosh brenda qenies njerëzore mes besimit dhe vlerave morale që një besim ushtron. Duhet të kemi kujdes nga shpërfaqjet e, e besimit vetëm si moralitet ose shpërfaqjet e besimit vetëm si diçka e, do të thush private, sentimentale që nuk të influencon në jetën e, e përditshme. Cili duhet të jetë roli i komuniteteve fetare në një kohë me shumë ndarje sociale? E, pa diskutim gjitha komunitetet fetare në radhë parë do duhet të kenë atë fjalën profetike të tyre, në sensin që ne nuk jemi, unë refuzoj shpeshherë një formë kategorizimit apo imagjinate që shpeshherë ju bëhet komunitetet fetare si ato që duhet të qëndrojnë mbrenda kishës apo mbrenda xhamisë dhe aty e kanë punën e tyre. E kjo nuk është e drejtë, nuk është e duhur dhe jam i bindur që nuk po flas paktën për krishtenimin, nuk qëndron në ADN-në e asaj çfarë është krishtenimi. Në këtë rast kisha katolike, kisha krishterimi në vetvete mes shumë detyrave të tjera që ka, po themi, për të ushqyer të varfrit, për të kujdes për të sëmurët, për të pas kujdes shtresat e marginalizume, për të ushtru aktivitetin e vet edukativ nëpërmjet shkollave, universiteteve, çerdheve, kopshteve e tjerë, nëpërmjet grupeve të familjes, ka edhe detyrën e zanit profetik. Kush është zani profetik? Zani profetik është ajo aftësia që një institucion, në këtë rast Kisha Katolike, ka për të denoncu të gjitha ato fenomene që janë të dëmshme për mbarë shoqërinë. Shpeshherë gjendemi edhe përballë disa kritikave që thonë një po kisha nuk duhet merret me politikë në momentin që ne kritikojmë një fenomen të caktuar apo disa aspekte negative. Kjo nuk është për të marrë me politikë, sepse në vërtet nuk duhet dhe nuk është detyra e kishës. Edhe asnjë komunitet fetar ndoshta të merret me politikë. Por sigurisht kjo nuk nënkupton që një komunitet fetar, në këtë rast Kisha Katolike, të mos e ketë, të mos e çojë zanin profetik për të denoncu padrejtësitë, për të denoncu fenomenet e ndryshme, korrupsionin, për të bërë zani atyne që nuk mund flasin, për të qenë afër atyne shtresave njerëzore të cilat ndoshta nuk e kanë aftësinë objektive për të shpreh e për të mbrojtur interesat e veta, dhe në këtë aspekt roli i komunitetit fetar, në këtë rast i Kishës Katolike, pa diskutim, në gjithë këtë gamën e gjanë të veprimtarive të tyre, është edhe duhet edhe përfshin edhe zanin profetik të denoncimit. Profeti në Bibël është ai që denoncon, është ai që bëhet zani i atyne që nuk mund flasin, i atyne që nuk mund dëgjohen. Dhe në këtë aspekt, për t'ju përgjigjur pyetjes tënde, roli i komunitetit fetar, roli i një komuniteti fetar, në këtë rast po them për Kishën Katolike, duhet jetë absolutisht si një za që vepron e jeton brenda një shoqërie të caktuar, e cili nuk kursehet për t'ju dalë në mbrojtje dhe për t'ju dalë për të qenë avantgard për gjithë ato që janë e mira pa masë e shoqërisë. A kemi një krizë besimi të ardhmja e Shqipërisë? Pa diskutim, kjo është një fakt evident. Kemi një krizë besimi duke pa në një farë mënyrë edhe numrin e madh të të rive të cilët largohen nga vendi jonë. Fakti që një doktor, një mësues, një avokat preferon me shku në perëndim me ba një punë manuale, me punu një fabrikë për mos me ndaj në Shqipëri, tregon se de facto kemi një krizë besimi tek e ardhmja e Shqipërisë. E në fakt kjo është një alarm shumë i gjanë, shumë i madh që do duhet të ta kapin të gjithëve, ku të gjithë jemi përgjegjës. Duke filluar normalisht në mënyrë të parë nga institucionet shtetërore, nga politikbërja, edhe deri tek ne që jemi në një farë mënyrë të prezent në terren nëpërmjet veprimtarive të ndryshme. Kjo unë kujtoj një rast shumë domethënës në 2014-ën Papa Francesco ka vizituar Shqipërinë edhe atë ditë në Tiranë kujtoj që Papa tha kam pa një popull të ri, kam pa shumë të ri që më kanë prit në rrugë. Edhe ai sigurisht e kishte fjalën për gjithë ato të ri që pavarësisht besimit katolik ose jo, kishin dalë të gjithë në sheshin Nënë Tereza përgjatë rrugës së sheshit Skënderbej, kishin dalë për ta pritë edhe për të marrë pjesë në pritjen e tij dhe ka met i mahnitur nga kjo pritje që shumë të ri i kishin ballë e ka quajt në një farë një popull i ri, një popull riniet. Fatkeqësisht mas 10-12 vjetëve që jemi, nuk është më kështu sepse tashmë edhe nëpër statistika rezultojmë si një ndër vendet me atë plakjen demografike më të madhe, duke pas parasysh shumë zona, sidomos rurale janë drejt shpopullimit, shumë shkolla janë drejt mbylljes. Dhe kjo sigurisht reflekton atë që ju thatë për sa i përket një mungesë e besimit, e cila do duhet shikohet, jam i bindur me një emergjencë shumë të madhe të jashtëzakonshme për ta mbyll e për ta heq këtë plagë. Çfarë mesazhi do t'u jepje të rinjve shqiptar që jetojnë jashtë vendit? Që jetojnë jashtë vendit. Ndoshta mesazhi jem do të tingëllojnë pak absurd, sepse edhe nga bisedat jo vetëm me të ri, shumë miq që njoh, por shpeshherë duke udhëtuar nëpër Evropë kur takoj ndonjë grup universitarësh ose kur i pyet a dëshirojnë më kthy në Shqipëri, përgjigjja 99% tyre është negative që nuk dëshirojnë të rikthehen më në vendin tonë. Kjo është një plagë shumë e madhe, është një fatkeqësi. Mesazhi jem shumë i qartë është pikërisht që sot një prej akteve më të mëdha patriotike që një shqiptar mund të më bëjë nuk është falë Zotit, s'kena nevojë më me luftu, nuk kena nevojë me shku në një luftë, nuk kena nevojë më me tun flamurin, është por pikërisht me ardh, me jetu e me ndërtu familje në Shqipëri. Dhe do të thotë, kjo është një mesazh që unë e jep duke pas parasysh edhe të gjitha ato. vështirësitë e jashtëzakonshme që çdo i ri ka për me ardhë në vendin tonë. Mm -hmm. Që çdo i ri ka për me zgjedh vendin tonë. Dhe jam i bindun që unë besoj fort që e, të rit, diaspora në përgjithësi, duke marrë shumë shembuj edhe të popujt tjerë janë ai aktori themelor, për mos me thënë i vetmi, që mund ta çojnë dhe mund të japin Shqipërisë atë zhvillimin e duhur për cilin e, të gjithë ëndërrojmë edhe mm -hmm. dojmë. Prandaj mesazhi jem është kthehuni, jetoni në Shqipëri, kthehuni, ndërtoni familjen tuaj në Shqipëri. Shqipëria ka nevojë shumë për ju, sigurisht më shumë se sa ju keni nevojë për Shqipërinë, pa diskutim, por në një farë mënyrë është e vetmja rrugë, edhe unë besoj që e, personalisht e, në një farë mënyrë patriotizmi ose e, atdhedashuria do duhet të jetë një ndjenjë që të karakterizojë çdo qytetar shqiptar. Po prandaj janë 55 ditë që protestojnë. 56 sot. Sigurisht, në këtë aspekt këto janë protesta që do duhet merren seriozisht, do duhet vlerësohen edhe nga ato që kanë fatet e vendit në dorë, nuk duhet shikohen vetëm thjesht si një grup që aty në në shesh, por do do duhet të analizohet me shumë kujdes zani i tyne, kërkesat e tyne, për çka janë ato aty, kush janë ato që janë aty. Dhe në në, në këtë aspekt besoj që e, nga të gjithë shtresat kemi nevojë për një dashuri për atdheun më shumë se sa ndoshta për veten edhe për ato formacione të ndryshme sociale, politike që e, përbahen. Sigurisht, ndoshta në vesh të dikujt tingëllon shumë absurde, pa diskutim, por e, besoj që kjo është e vetmja, e vetmja recetë. Sepse në jetë do të duhet zgjedhim, ose të jemi e, idealist, ose do të jemi pragmatist. Pragmatizmi në vetvete është një si të thush, një ndjenjë, një sensacion, një zgjedhje e cila e, ndoshta të të të, të jep komoditet vetëm për momentin, por nuk ka një një jetëgjatësi shumë të madhe në formimin e një shoqërie, në formimin e një shteti. Të gjitha ato vende në të cilat ne na pëlqen me shku me jetu, se jetohet mirë, në Gjermani, në Angli, në vende të ndryshme perëndimore, janë vende të tilla e, me një standard të lartë jetese, pikërisht sepse janë të formume nga njerëz të cilët kanë qenë më shumë idealiste se sa pragmatista. Nuk besoj se Winston Churchill apo Margaret Thatcher ka pa interesin e vet personal përpara interesit të popullit. Nuk besoj që Po këtu ndodh e kundërta. De Gasperi ose Schuman ose Adenauer, që kanë qenë persona të jashtëzakonshëm që kanë formuar Bashkimin Evropian, ë kanë pa interesin e vet personal, kanë pa interesin dhe e kanë vlerësuar se interesi më i madh personal i tyre është interesi i bashkësisë, i të gjithëve. Këtu ndodh e kundërta. Shqipëria njihet për bashkëjetesën fetare. Si mund ta ruajmë këtë vlerë? Pa diskutim nëse ka një vlerë të jashtëzakonshme e cila do duhet në një farë mënyrë, si thojmë në Shkodër, të ruhet si sytë e ballit, është bashkëjetesa fetare, sepse është një traditë unë shpeshherë nuk më pëlqen ta quaj bashkëjetesë, më pëlqen ta quaj edhe si një vëllazëri, sepse ne jetojmë aq mirë bashkë në mënyrë shumë natyrale, sa që është një farë mënyrë të na takon ne, në radhë parë neve që jemi në thojza prijës fetarë, nëse do të quhet kështu që e, të reduktojmë edhe të zhdukim nga qarkullimi gjithë ato zana, të cilët në fakt e dëmtojnë këtë bashkëjetesë fetare, sepse njerëzit jetojnë aq mirë, aq bukur njëri me tjetrin, në aq mënyrë natyrale, sa që është një bekim prej të madhit Zot. Kjo është gjëja e parë. Gjëja e dytë, të mos harrojmë se shteti shqiptar, formimi i shtetit shqiptar, nëse shkojmë në atë gjenezën e formimit të shtetit shqiptar, është fryt i pikërisht i kësaj bashk, bashkëjetese, i kësaj vëllazërie fetare. Imzot Nikoll Kaçorri, Haxhi Vebi Dibra, Fan Noli, shumë e shumë tjerë tash nuk do të hyj për mi fol të gjithë personalisht. Një pjesë më kanë qenë klerik. Haxhi Vebi Dibra ka qenë kryetari i parë i Komunitetit Musliman të Shqipërisë. Imzot Kaçorri ka qenë një meshtar katolik. Dhe këto e kanë e kanë e kanë pa pikërisht ajo që thash përpara, mm -hmm. kanë qenë aq idealist sa që e kanë ditë se e, të të të, të bashkohesh në diversitet e, nuk është një varfëri, nuk është një humbje, por është një fitim, një fitore e jashtëzakonshme. Prandaj e, kjo bashkëjetesë e cila. është kaq e madhe, kaq e bekume, na jep një vlerë të jashtëzakonshme edhe në sytë e ndërkombëtarëve do duhet jo vetëm thjesht të ruhet duke thënë se a sa bukur që jemi ne shpeshherë krahi politik i pëlqen vazhdimisht për Krishtlindje, për Bajram e për Pashkë, i pëlqen që ta përmendin, por të ruhet me hapa konkret në jetën e përditshme. Në radhë të parë duke pas një respekt të jashtëzakonshëm për sa i përket veprimtarisë së komuniteteve fetare, të lirisë së tyre, të autonomisë së tyre, po nga ana tjetër duke qenë edhe shumë vigjilent ne si komunitete fetare për një veprimtari të drejtë ku do duhet bazohemi që të predikojmë vetëm atë që është në një farë mënyre e mira e vërtetë dhe liria e individit dhe jo të gjitha ata e, po themi mesazhe apo fjalë që shkaktojnë ndamje. Unë besoj te një postulat që nëse dashuria për Zotin nuk të çon te dashuria për tjetrin, për të afërmin, kushdo qoftë ai, kemi kuptu pak nga logjika hyjnore. Mirë, unë tani kam një pyetje tjetër. A është nga ana fetare, a është e lejuar që të të martohen ose të krijojnë familje dy persona që besojnë në fe të ndryshme? Personalisht them drejtën gjithmonë refuzoj me iu përgjigj këtyre pyetjeve sepse unë nuk e konceptoj religjionin nga e, ato që thonë ban apo nuk ban. Ça lejohet, ça nuk lejohet. Kjo më duket një varfrim shumë i madh i besimit në radhë të parë, por edhe i dimensionit njerëzor. Ne sigurisht jetojmë në një edhe falë Zotit që jetojmë në një shoqëri të lirë. Jetojmë në një shoqëri ku secili e, duhet edhe falë Zotit bën atë që ndjen edhe atë që ka dëshirë. Pastaj këtu jemi tek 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 ndjenja e dashurisë. Edhe sigurisht është nuk jam askushi që të filloj të vej kufizime se ku lejohet me dashuru e ku nuk lejohet, çka nuk lejohet me dashuru. E, do të thotë, në një farë mënyre kjo varet tek vetë njerëzit. Ti ke njerëz të cilët e, e konsiderojnë besimin, raportin me Zotin si diçka e primare në jetën e tyre. E këtyre njerëzve ti nuk ke nevojë me ju thanë çka lejohet e çka nuk lejohet. Ke njerëz të cilët e konsiderojnë besimin fetar si diçka sipërfaqësore. Mm -hmm. Si diçka që nuk e influencon jetën e tyre. Pastaj to to njerëz prapë unë duhet me ju thonë çka me bë, çka mos me bë. Do të thotë nuk është detyra e jona. Si rregull them. Edhe them e them nuk është detyra jonë personale që dalim e, me këto receta të gatshme, që çfarë lejohet edhe çfarë nuk lejohet. Unë pa diskutim kam shumë miq edhe të mi të cilët e, janë të besimeve të ndryshme fetare, të cilët janë të lidhur në martesë. Kanë familje të lumtur, kanë familje të bekume, kanë familje të bukur. Që do të themi se këto tash janë të mallkum? Absolutisht jo. Prandaj, domethënë, në në këto në këtë në këtë raport nuk ekziston një përgjigje po ose jo. Edhe është shumë gabim ta ta shfaqim e, ose të krijojmë këta ndasina në mes njerëzve duke thënë lejohet apo nuk lejohet. A ka një vlerë që i bashkon të gjithë shqiptarët pavarësisht bindjeve fetare? Pa diskutim nuk ka vetëm një vlerë, ka shumë vlera që shqiptarët i bashkojnë, i bashkojnë edhe na bajnë për mu ni shumë krenar në jetën në jetën e tyre personale. Ë pa diskutim një vlerë që na bashkon është mikpritja. Në Shqipni thojnë që shpia është e Zotit edhe e mikut. Edhe një shqiptar që të jetë mikpritës nuk ka nevojë të jetë katolik as musliman as ortodoks sepse është mikpritës për nga natyra. Mm -hmm. Edhe unë personalisht e e, e provoj në jetën time të përditshme që edhe pse jam meshtar katolik, në shumë prej familjeve të miqve të mi musliman, domethënë më presin me një bujari, një dashni të jashtëzakonshme. E, pa diskutim një prej vlerave të mëdha që na karakterizon si popull është edhe fjala e dhënë edhe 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 besa. Edhe pse ndoshta në jetën e, publike na duket paksa akoma si abstrakte, po unë besoj që brenda jetës, brenda shoqënisë njerëzore ka njerëz të cilët e jetojnë në mënyrë shumë pozitive këtë gjë. E, një vlerë që edhe e thave përpara është pikërisht pavarësisht besimeve të ndryshme fetare, është pikërisht kjo bashkëjetesë, kjo kjo vëllazëri fetare. Besoj që nuk jam tu thënë diçka që nuk është e prekshme kur e, shumë familje katolike shkojnë e urojnë ditën e Bajramit tek miqtë e tyre musliman apo anasjellta. Mm -hmm. Kjo është një vlerë e jashtëzakonshme. Nuk është një habi që një vlerë përtej do të thotë diversitetit që na karakterizon është edhe fakti se shqiptari do të thotë pa diskutim në çfarëdo lloj situate që të jetë, jam i bindur që kur i kërkohet diçka që të sakrifikojë për familjen, për fëmijët e vet, e ban pa diskutim e pa dallim. E, besoj kjo dhe sipas statistikave, nuk di që në vend në Europë të ketë e, një vend tjetër sa Shqipëria ku familjet investojnë në një mënyrë të jashtëzakonshme në edukimin edhe në shkollimin e fëmijëve. Mm -hmm. Dhe akoma falë Zotit e kemi edhe këtë sensin e familjes shumë të fortë. Këto janë vlera që s'po themi se i kemi vetëm ne, sepse sigurisht janë edhe diku tjetër, po për ne janë themelore, do të thotë një shqiptar kur punon nuk punon vetëm për atë kënaqësinë e vet, por gjithmonë ka edhe mendimin çka me ju lanë fëmijëve, çka po. për me trashëgu te fëmijët. Që mu nuk më duket se është diçka që haset në të gjitha vendet e Evropës apo të botës, sepse shpeshherë një pjesë e mirë kanë këtë idenë që sikur unë kam bërë që fëmija tani siguroj kushtet e duhura, pastaj fëmija të japin vetet vet, të mësojnë vet, po, jetojnë vet, 18 vjeç. Punojnë vet. Pra, ka një seri të madhe vlerash të cilat jetojnë edhe punojnë. Cilat janë plagët më të mëdha që shihni sot në familjet shqiptare? Plagë shumë, plagë shumë të mëdha. Pa diskutim, e, besoj është më shumë se evidente e, ndarja e familjeve. Ndarja e familjeve e shkaktuar sidomos vitet e fundit prej shpopullimit dhe emigrimit masiv. Ne gjithë jemi të vetëdijshëm që tashmë një pjesë e mirë e gjyshërve, atyne që punun e sakrifikun për vite, madje edhe në sistemin komunist, në një sistem të tmerrshëm. Fatkeqësisht vitet e fundit të jetës tyne janë duke i ba vetëm, mm. edhe duke pa shiju në asnjë mënyrë një prej të tyne, ose me një kontakt shumë minimal. Kjo është një plagë e jashtëzakonshme, e cila shpresojmë në Zotin që të gjendet një farë, një formë recete shumë mirë edhe pse përpjekjet shpeshherë duket se janë shumë minimale ose lajnë për dëshiru. Një plagë tjetër, jashtëzakonisht shumë e madhe që haset vendi, shoqëria jonë, është plaga e varfërisë. Mm -hmm. Unë shpeshherë edhe me miq këtu në Tiranë apo në Shkodër, gjithmonë ju them provoni me pa se ka Shqipni dhe përtej përtej bulevardit, ka Shqipëri përtej qyteteve kryesore, edhe pse brenda qyteteve kryesore, varfëria është gjithnjë duke u përhap. Për shembull, të imagjinosh që shumë pensionistë në një farë mënyre të rrinë me dorë në zemër deri në fundin e muajit duke reduktu se çka me ble ose çka mos me ble, sepse ju mungon ju mungojnë të ardhunat. Po ashtu edhe për studentat, ne gjithë e dimë që çfarë sakrificet të jashtëzakonshme bëjnë studentat, sidomos studentat që vijnë nga rrethet për të për të për t'u arsimuar, për të përballu jetën e tyre në një në qytete universitare siç janë Tirana, ku niveli i jetesa është shtrenjtë, është shumë e madhe dhe në këtë rast mund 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 të bijmë pa fund raste ku janë tregues të kësaj të kësaj varfërie. E, pa diskutim një plagë tjetër, një plagë tjetër që nuk shpeshherë flitet pak por shumë e madhe është edhe dimensioni i shëndetësisë, dimensioni shëndetësor. Ë ne të gjithë e dimë situatën dhe gjendjen nëpër spitalet tona. Po. Kjo nuk vjen, duhet ta theksoj, për mungesë të profesionistëve, sepse vërtet kemi mjek të jashtëzakonshëm, kemi mjek të një niveli literalisht evropian. Por, si me thanë, mjek të shkretë, kur nuk kanë pajisje, kur nuk kanë medikamente, çfarë duhet presim nga ato? Ne gjithë e dimë që në rastet kur dikush identifikohet me një sëmundje të rëndë, mendimi i parë automatik është me ik diku jashtë, me pa nëse kanë një lidhje në Itali apo në Greqi për me mujtë m'u kuru si duhet. E kjo është një plagë shumë e madhe, sepse, do me thanë, arsimimi, shëndetësia edhe puna janë tri gjana bazë themelore që do duhet me i pas edhe me i zotnu çdo individ. Mhm. A ka një moment nga misioni juaj si meshtar që nuk e keni harruar? Pa diskutim, ka momente të ndryshme në të cilën në të cilat ajo bujaria e Zotit e, na ofron momente të cilat janë pa diskutim të harrueshme, të paharrueshme, më falni, përtej veprimtarisë së përditshme. Personalisht besoj që vizita e Papa Francesku në Tiranë në 2014 me gjithë atë shesh. me portretet e martirëve të atyre që ishin të vramë, të pushkatum gjatë sistemit komunist të varur në bulevard, ishte një moment i jashtëzakonshëm. Për mu personalisht ka qenë një moment shumë i madh edhe i paharrueshëm edhe lumnimi i martirëve të Shqipërisë, i 37 martirëve të cilët dhanë jetën për kishën, për Krishtin dhe për Shqipërinë gjatë komunizmit. Por pa diskutim janë edhe momente të tjera shumë subjektive të cilat ne i hasim, i takojmë në marrëdhëniet personale, në situate të ndryshme jetësore dhe familjare të cilat nuk mund të harrohen lehtë. Po sigurisht mesin gjithmonë në rrafshin shumë privat e shumë strikt sepse nuk kemi, do të themi, atë legjitimitetin që të diskutojmë ose që të shpallim, por janë të pafundme. Çfarë ju jep forcë për të vazhduar misionin tuaj çdo ditë? Ndoshta pyetja e drejtë nuk do të ishte çfarë më jep forcë, por kush më jep forcë? Kush të jep forcë? Pa diskutim forca jeme e madhe, kryesore dhe unikale është vetëm prej Zotit dhe mesazhi ose më saktë simboli i Krishtit, për personi i Krishtit, ajo çka Krishti në vetvete është erdhi dhe veproi, është imazhi ma gjenial, realiteti ma absolut, e vërteta ma konkrete dhe forca ma unikale në këtë botë që me ecë, me jetu, me vazhdu përpara. Tani dhe për të mbyllje të kësaj bisede, unë do doja shumë nga ana juaj një mesazh për të gjithë të rinjt. Unë dëshiroj që t'ju drejtojmë të gjithë të rinjve, pavarësisht besimit, pavarësisht vendit, origjinës, por që jetojnë në Shqipëri ose që janë shqiptar, mos hiqni kurrë dorë nga dy realitete jetësore themelore që i japin dinjitet njeriut. Mos hiqni dorë kurrë nga liria dhe nga e vërteta. Bëhuni pasionant dhe mos i negocioni kurrë këto dy kushte, lirinë dhe të vërtetën. Kur njeriu jeton pa liri, jeton pa dinjitet. Kur njeriu jeton pa të vërtetën, jeton një jetë falso, një jetë e cila herët a vonë do të japin zhgënjimin si fryt. Prandaj jeni njerëz të lirë e njerëz të vërtet. Vetëm kështu. Besoj fuqishëm e jam i bindur që arrihet lumturia. Të falenderoj shumë. Ishte kënaqësi e veçantë që të isha me ju. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.